Zgjatën hetimet për Sali Berishën dhe dhëndrin e tij ja marr bër Maltezi deri në 2 tetor. SPA ka edhe 3 muaj kohë për të dalë me konkluzionet nëse dosja për ish kompleksin sportiv Partizani do të shkojë në gjykat apo do të kërkohet një tjetër zgjatje hetimesh për të dyshuarit për korrupsion dhe pastrim parash. Avokati i Berishës, Genc Gjokutaj, tha se vendimi është politik. Ju e dini që ne në dispozicion kishim informacionin 2 mujor të hetimeve të SPA-kut. Për cilin jemi shprehur, pasi ne e kemi parë, por sigurisht që ky informacion mbështetet me një bazë dokumentare, të cilën ne nuk e disponojmë deri në momentin që po flasim. Nga ana tjetër, gjykata e posaçme vendosi që 12 fashikujt e hetuar për gjatë 2 muajve kohë të vijnë në dispozicion me pagesë. Po ju e kuptoni që unë ndërprej këtu, shtypër datë 19 marrim aktet. A do i merrni aktet? Tash kjo vendosi që aktet duhet marrë me pagesë. Ma ka një çështje. Sa ishte pagesa? Do ta nuk e di. Tash. Shiko, ne nuk folëm në nivel financiar aty. U diskutua problemi i që neve na takojnë këto akte dhe në fund gjykata, si për ekspertët, si për fotokopjet e akteve në bazë të vendimit fajësisë ose pavajësisë, zgjidhet e problemi i shpenzimit gjyqësor. Mi po këta po hapin shkolla të reja tash. Për të krijuar pengesë artificiale për procesin, sepse ata nuk e kanë fare problem të bëjnë fotokopje dhe në fund zgjidhet problemi i shpenzimeve gjyqësore, se nuk është një problem kaq madhor që të rrim në këtë temperaturë kaq lart. Edhe politike. Por sot gjykata e lartë rrëzoi kërkesën e bërë nga përfaqësuesit ligjor të Berishës për të përjashtuar kolegjin e kësaj gjykate. Kështu, në datën 16 korrik, betejë i kryeministrit do të zhvendoset në këtë gjykatë, nëse masa e arrestit në shtëpi e tij do të mbetet në fuqi apo do të revokohet. Sali Berisha është izoluar në shtëpi prej 7 muajsh.